Veprimet dhe sulmet në veri të Kosovës nga grupet kriminale serbe janë papranueshme, ato duhet që bashkësia ndërkombëtare, domethënë spektri politik ekzekutiv i vendit në bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, ato përmes bisedimit duhet që të stopojnë, duhet të eliminojnë ato zhdute t'i kryojnë hapsira, sepse që 22 vite nuk kërkun, nuk ekziston bot, dikon mërëndër një teritorit, ata mos me kryu asë një obligim shtetëror edhe me që regullu se të atë me kryu destabilitet politik dhe ekonomik. Policia Kosovës e përgëzaj, për punën duhet këfori e u leksi edhe FSK duhet jenë atyre, to kushtë e Kosovës, që ato jenë pasurit në të kësore, nuk jenë tjetër ka. Ajo rastësisht këngullë në qëtë verin e Kosovës. Zhvillimit në verit vendit janë shumë dramatike, shqetësuese, më të vërtet, kështu që edhe Bashkimi Evropian mëron sy dje, sidomos deklarata Borrellit që përmendi vetëm Euleksin që do më thonë aksident mes Euleksit edhe struktura kriminale në veri, kështu që policinë e Kosovës nuk i përmendi fare, nuk merë dhe mirë fare, ish, për fatë, Amerikanët dollën me një deklaratë më vonë, kështu që e bën qartë. Shpresoj që çdo gjë do të shkon mirë. Ne duhet ta ruajmë qetësinë që mos i japim shans të ndodhë ndonjë incident. Po problem do të na sjellin, a? Shumë problem. Me sa i kum përcjellon e emisionet e tëna që Pinkin e 92-shin Beogradin, me vendosmëri janë ata për mos me i lishu ato teritorit, sidomos Veriu, ose më bo një element konstituiv parlamentin e Kosovës që me për çdo eventualitet mi frenu gjanët. Dhe qytetarët shqiptarë nuk janë të lirë me hecë Veriu në Mitrovicë, se lepo sa veqë zubin për ta këto pjesë tjera. A nam preshev jemi 98% shqiptarë vinë prej Vrajës, prej Leskoce, prej Beogradit, hesin si kurse me qenë vendora. Tensionume po duken, ta shtë shofim i Shalaban, ba mirë. Këtu i kanë krejt ata hojnët për porra që kanë bo dëlaveret me ta, ata i kanë bo kitë gjendje dhe i tash. A kjo i ngrati që po mënohet me rëgullu, kjo nuk ka faj, kjo s'ka faj. Kjo jemi bindu 99%. Albini asë një cep milimetrë të venit nuk e jep, aj vetë, nuk kem në s'ka ku qëfar panike, diçka që me honë që po të vinë ata këtu mërëna për ti. Sa ta nuk kanë mas pari në falë shpreje, nuk kanë me hi. Ata menojnë si për porat që ka qenë, që s'kena posë as pushë.